Me këtë do të akorsoni, zotë duka? Me këtë do negocioni? Në stiklion e Bogdau, e kujtoj. Komod nuk është asnjë në opozitë. Sepse, kush do një hymë politikës që hymë që fund të fundit bëhet bagjëravë, të fitoj, qeverisi. Ne, me këtoj, në më thënë, gjasa, mund të vazhdojmë prapë të jemi në opozitë. Sepse nëse nuk arrim do të dakordsohemi për presidentin, si mund të dakordsohemi që të qesim një kandidat për bashkim Durrës për zgjedhjet lokale vendore pas një viti. Një vit duhet. Kështu që kemi një komoditet të madhe, do ta zgjedhin demokratët ato. Po demokratët pra apo janë dy grupe demokratë, do dali një i këtij grupi të rrethëvendimit apo i këtij grupi tjetër. Pra do jetë historia e vulës. Po kjo problem ose më fal. Godina po. Jo ta varoj, dikimi që kemi ne është modest, nuk mund të themi janë Durrës që un kam dikim. Më shumë se vetë. Kisha nuk është ajo më sa, në Këshillën Bashkiake, është LSI apo janë. Kurse nga ana tjetër, ajo që thoni ju që me këtë do të dakordsoheni ju, domethënë kur këto si janë gjendje që të orientohen vetë, si antar pastis demokratike, atë si mund të orientohemi në kjo situatë është kaotike dhe unë personalisht, në qështë dhe jam një mendim timin personal, naturisht do të dakordsohem mbrenda grupit parlamentar Aleancë për Dyshim, do thosha që nuk, nëse këto dy palet nuk bindë akord atë redhe, ne dhe jemi jashtë i dhe procesit. Por, ligjërisht, më falë, tagrin e ka zoti Alibej, nuk është i shkarkuar nga kryetari grupit parlamentar.